Besoj se qoftë ju, qoftë qytetarët shqiptarë, e sotmja nuk është një lajm i ri, asgjë e re nga fronti i lindjes. Po kujtoja sot plot 8 vite më parë në të njëjtën datë 18 dhjetor 2017, e njëjta pamje në Kuvendin e Shqipërisë. Atë ditë zgjidhej prokurori i përgjithshëm Arta Marku. Sot pas 8 vjetësh në të njëjtën datë bënte betimin avokati i popullit Endri Shabani, një kandidat për avokat populli i propozuar ekskluzivisht me firmat e deputetëve të Partisë Demokratike, mes tyre udhëheqës të lartë të asaj që ka mbetur nga Partia Demokratike. E njëjta situatë sot pas 8 vjetësh, ripërsëritur, ka ndodhur të njëjtat pamje dhe në dhjetor 2018, nëse mbani mend. Shqiptarët e dinë se sa herë që duket qartë që protestat nuk kanë frymë, nuk kanë pjesëmarrje, duhet t'i vëmë zjarrin parlamentit që të na vinë njerëzit në protestë. Shqiptarët e dinë fare mirë se kush e udhëheq, kush i jep urdhrat për të gjitha këto imazhe dhe fotografi që i bën dëm Shqipërisë. I pash që sulmuan avokatin e ri të popullit, u munduan ta pengojnë avokatin e ri të popullit të bëjë betimin, edhe pse vetë e kanë firmosur dhe propozuar. Megjithatë, populli shqiptar ka një shprehje të bukur, qentë le të lehin, karvani ecën përpara, karvani i Shqipërisë europiane ecën përpara. Dua ta përgëzoj sot vendimin e djeshëm të Bashkimit Evropian për të hequr një pjesë të masave sanksioneve ndaj Kosovës dhe ky është lajmi më i mirë për gjithë shqiptarët. Po e dini, sa herë që Kosova ka një festë, sa herë që Kosova ka një festë, Saliu, ta mbaroj, ta mbaroj, vetëm ta mbaroj këtë. Po, kemi një marrëveshje bashkë, unë i përgjigjem gjitha. Pra sa herë që Kosova ka një festë, nga 91-shi e deri më sot, Saliu e bën një dëm në Shqipëri. Dhe dëmi i imazhit sotëm lidhet pikërisht me gëzimin e djeshëm për Kosovën.